është qasja? Libani është kocke fort, sepse po flasim për tre luftra. 82, kur sa ishte, po thuaj sa ishte krijuar Hizbullahu, flasim për 2006, po flasim edhe për 2024, që paka shumë po arrim në vitin 2025. Pra, ushtria izraelite më duket tepër e stërlodhur nga Gaza dhe për të ndërmarrë disa hapa të suksesshëm në Liban. Më duket e vështirë që IDF-i të ketë sukses në Liban, duke qenë se para pak ditë më parë edhe Smotrish, një përfaqësues i qeverisë izraelite, ministri i jashtëm, mos gaboj, është ministër i komunikacionit. U shpresë neve do më thëmë për në mbarën e rezervistet. Pra, mercenarët kanë mbaruar tashmë, po merën e rezervistet, kemi rezistencë madhe nga një pjesë e hebrejnëve ortodoks, heredim, quhet, që nuk kërkon që të marrin pjesë në rekrutimet e reja ushtarake, dhe sigurisht do ketë rrjedhje nga ana e burimeve njerëzore, po bëhet fjalë për një popull te për të vogël në raport me atë çka, me atë detin e madh të arabëve që ndodhen rreth e qark. Dhe kjo gjykoj se do jetë e vështira për Izraelin, pjesa e burimeve njerëzore. Pra nuk ka një popullci me numra të larta të cilat mund t'i përdore dhe mund t'i zëvendësojë ushtarin, qofse plagosen apo qofse edhe ndërsa me Iranin. Me Iranin më duket e vështirë që Izraeli ta godasi frontalisht Iranin, u pa edhe sulmi që ndodhi, i sofistikuar patjetër. Po kjo që thotë, Krisafi, pra ka një lloj entuziazmi. Irani ju duket më i dobës së kur. Më duket e vështirë, sepse në Iran ndodhi diçka dhe sulmi sigurisht i sofistikuar, por pati përgjigje. Nga hera parë, domethënë që ka përgjigje kundër ajrore nga Irani, për arsye sepse Irani huazoi sistemin S-400 rus për këtë rast. Dhe sipas mediave iraniane, shprehen qartë që dëmet kanë qenë minimale. Përsa i përket fushave të naftës, dihet që Irani është një ndër vendet kryesore furnitore të naftës në gjithë botën, ka një pasuri të jashtëzakonshme përsa i përket hidrokarbureve, kemi goditjen e teknologjisë për prodhimin e bombës bërthamore, dhe ato flitet nga iranianët se janë në masë tepër minimale, por që duhet parë me kalimin e kohës. Paktën, gjykoj se lufta e vërtet fillon nga kjo pjesa 5 nëntore deri në janar, kur është edhe ky vakumi politik i Shtetit Bashkuar të Amerikës, edhe pse nuk do ketë ndonjë ndikim të jashtëzakonshëm se dihet përqasja e Shtetit Bashkuar të Amerikës në raport me Izraelin, por që pajtohem me zonën Krisafi ku shprehet se ndihma për Izraelin me ardhjen e Donald Trumpit në pushtet do jetë në një shkallë akoma më sipërore, për arsye sepse në lobingjet e Donald Trump ekzistojnë edhe disa lobe të fuqishme evangjeliste, paktën janë këta lobe që konsiderohen zionistët e krishterë, të cilët kërkojnë, domethënë besojnë tek një mit eskatologjik biblik që neve duhet kryjmë Armagedon në të gjithë lindjen e mesme, po edhe në gjithë botën, që neve na vi i premtuar i ynë. Krisafi, Hamas, fillimisht, me atë që tha Laçi, pra nuk qëndron që është dobësuar, është në kuota të ulta. Shko, narrativa është e tillë që jo që rezistenca palestineze është shkatruar, por narrativa është e tillë që Hamasi si organizat, siç ka qenë para një viti ushtarake, nuk ekziston më. Në kuptimin që janë vetëm grupe guerilles që luftojnë ndaj Izraelit. Kjo është ajo që thot inteligjenca izraelite, kjo është ajo që thot inteligjenca amerikane. Në kuptimin si organizat nuk ekziston më në këtë rast dhe vazhdon një luftë guerilje. Sigurisht që është e vështirë të zbulosh ose të gjesh pengjet. Ka pasur diçka shumë interesante që përmend në lidhje me kreun e Hamasit Yahya Sinwar. Nuk ishte rastësisht Yahya Sinwar në atë ndërtesë. Para 2 muajsh kur Hamasi ka vrarë 6 pengje izraelit, në momentin që ushtria bombardimi izraelit, nuk i vrau bombardimi, i vrau direkt, në momentin që ushtria izraelite, në momentin që ushtria izraelite ka vajtur në tunel ku ka marr trupat e tyre, kanë marr mbetje ADN-je. Dhe në mbetjen e ADN-s kanë gjetur që në atë tunel ka qenë Yahya Sinwar. Dhe kanë filluar, kanë hedhur në erë tunelet rreth rrotullat i tunelit dhe kanë detyruar Yahya Sinwar të dalë nga tunelit ku ndodhej dhe të gjenden në atë situatë ku ndodhej. Nuk qëndron kjo sepse domethënë linja e tuneleve në Gaza flitet, domethënë linja e tuneleve të Gazës flitet për 700 km tunele. Domethënë nuk është problem. Nuk është kaq se ka një vitë luftë. Janë shkatruar 5%, paktën duke u referuar 10% të tuneleve. Prandaj që nuk
kjo është ajo skema që kanë dhënë vetë inteligjenca amerikane. Kështu që unë besoj inteligjenca amerikane, edhe unë besoj, por doli dhe u shpreh qartë që, domethënë